Pra, ideja është që për të njëjtin qëndrim, nëse Tirana e ka gabim, Prishtina se s'ban duhet ta ketë sakt, ose e kundërta, siç e thamë edhe të tjerë parafolsit. Nëse dikush mendon se për të njëjtin qëndrim Prishtina ka sakt, atëherë me siguri Tirana ka gabim. Ekzistojnë mundësitë të shumta dhe fakti që jemi në këtë situatë do të thotë se edhe Tirana dhe Prishtina nuk janë në lartësinë e duhur situatës. Nuk, po, nëse e qëjmë tek niveli, unë them që Tirana i ka paraprin, duke mos kry dhe tyrat, por kërë ministri i Kosovës nuk është Rama, pra nuk e ka atë vendimmarrjen, kërë ministri i Kosovës dhe përgjegjësinë më të madhe për situatën në Kosovë, Serbia por i kthehet në Kosovë. Në Shqipëri po rikthehet totalitarizmi, që të dyja janë negative. Pra, ne nuk mund të themi që kjo është mirë, kjo është keq. Mund të jenë gjithë të dyja keq, dhe e mira do të ishte që të kishim mirë. Por, ekziston mundësia që të jemi keq fare, në dy hëndë.